Bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut, mëshiruesit dhe mëshirbërësit. Të dashur besimtar musliman të rrethit buk, eselamu alejkum. Nesër është dita e parë e muajit bekuar të Ramazanit. Muajin e cilin Allahu xhaleshanuhu e ka bekuar me mirësi dhe breqete të shumta. Muaji Ramazan është muaji në cilin Allahu xhaleshanuhu fal gjunahet, pranon lutjet të agjëruesve, atyre që falin namazin dhe që japin sadaka. Muaji Ramazan është muaji mesazheve hynore të Allahu xhaleshanuhu. I cili pikërisht në këtë muaj, në natën e kadrit filloi zbritjen e librit të bekuar të Kuranit. Ky Ramazan është i veçantë për besimtarët muslimanë të Shqipërisë dhe të Pukës në veçanti, pasi ky Ramazan përkon me 100 vjetorin e themelimit të Komitetit Musliman Shqipërisë dhe të Myftinisë Pukë. Ndaj në atmosferën e muajit Ramazan, uroj 100 vjetorë të tjera, si dhe lutja Allahun për të gjithë besimtarët musliman pukjan dhe jo vetëm, e në veçanti të emigrantëve pukjan kudo ndodhen. Të kenë shëndet dhe çdo të mirë në jetë. Dhe një herë urime muajin e bekuar të Ramazanit, Allahu xhaleshanuhu ju pranof lutjet.